Mirë mëngjesi, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje sigalista të dashur, mirë se erdhët përsërit në këtë shorte tonin që ne sot e kemi në muajt gusht, të muajt po themi më të nxehtë, por na doli korriku më nxehtë se gushti, kështu që jemi detyruar të vazhdojmë, kemi lënë gjithë ato pushimet tona, për t'ju dhënë juve super dhurata që i ofron sigurisht Sigal Unica Group Austria, që është kompania sigurimeve më e madhe në Shqipëri. Të gjithë ata që kanë bërë sigurimet e automjeteve dhe shëndetit online janë pjesëmarrës në këtë shorte pra, të cilin do ta hedhim sot gjithashtu në praninë e rojeve, se ne kemi edhe roje që na ruajnë. Është një përfaqësuese e AMLF-s, autoritetit mbikëqyrjes rojeve të fatit pa Ministrisë Financave, Pranvera Plepi. Mirëmëngjes Pranvera. Faleminderit që i lëm pushimet dhe kjo merresh me ne. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe përfaqësuesi ligjor i Sigal Unica, Franc Kostadini, faleminderit Franc, që ti s'ke fare pushime dhe do rish këtu me ne. Pra, pa humbur kohë, ne do fillojmë hedhjen e shorteut, pra janë 10 paketa teleshëndet, 5 paketa check-up dhe 2 sigurime prone kundër zjarrit edhe fatkeqësive natyrore. Pa humbur kohë, ne fillojmë me 10 paketa e teleshëndet, që janë mundëson aplikacioni që mundëson mjekun, ta keni me vete 24 orë në 7 ditë të javës, kudo dhe kurdo që të dëshironi. Shohim kush janë 10 fituesit e teleshëndetit. Sa shumë që qenë nga këta. Ana Spahiu, shëndet në uftim. Ema të vilecën dhe njëherë në fund, që që pa më rakë, po ju pa të shkëtu, ju a rikujtojmë në fund të shorteut. Cindy Lica, shëndet në ultim. Vazhdojmë me fitusin e tret. Florenc Osmani, shëndet në ultim. Vazhdojmë me katërtin. Pra në gjitha ta që kanë bërë sigurimet online, pra, që Sigal Unica Group Austria i, po them, i shpërblen me këtë shorte. Adela Damaj, shëndet në uftim. Vazhdojmë me fitusin e 5. Andi Dërhejme, shëndet në uftim. Kemi dhe 5 fitus tjertë paketës teleshëndet, pra aplikacione që mundëson mjekun 24 orë në 7 ditë e javës, ku do dhe kur do. Eden Dafa, është një nga fitusit për Eden Dafa, shëndet në uftim, pashdojnë me të 6-ti. Apo është i 7-ti? Është i 7-ti, ok. Salim. Lora Hoxha, shëndet në urëtim. Fituesin 8. Berina Hankolari, shëndet në urëtim. Kemi edhe 2 fitues të paketet, të 10 paketave teleshëndet. Shohim dhe i lexojmë pastaj gjitha që edhe ju ti mbani shënim. Gjeri Cani, shëndet në ultim. Dhe fitusi fundit është Medlut Isha, ka të njësi. I lexojmë dhe njëherë të 10 fitusit. Shpresojmë që t'jeni duke na parë. Atëherë, 10 fituesit e teleshëndetit janë Ana Spahiu, Cindy Lica, Florenc Osmani, Adela Danaj, Andi Dërhemi, Eden Dafa, Lora Hoxhaj, Blerina Hakollari, Geri Cani, Mevlut Ishaj. Këta janë 10 fituesit e paketës teleshëndet, pra. Tani do hedhim, jemi në rregull? Faleminderit shumë.
Tani do hedhim shorteon për 5 fituesit e check-up-it. Pra këto persona do fitojnë nga një check-up në klinikat më të mira në Shqipëri. Eci. Valbona ka sigurin përën të janë. Valbona sa u ka fituar një check-up në një klinikat më të mira në Shqipëri. Fituesi i dytë, ose fituesi i dytë. Alfred Korpi, sigurin prone në Kukës. Eci me fituesin e tretë. Pra ky shorter në këto momente hidhet për 5 paketa check-up. Romir Regja. Sigurin prone në Durrës. Kemi edhe 2 apo? Edhe 2. Eci. Andon Thimjo, sigurin prone në Durrës. Dhe fitusi i fundit i njerës prej 5 paketave check-up në njerën nga klinikave më të mira në Shqipëri, që sigurëm Sigal Unika Grupa Austria, është Nikol Qupi, ose Cupi. I lexojmë dhe njerë sigurimi makinës PPL. I lexojmë dhe njerë të 5 emat e fituesve. Valbona Kraja, Alfred Korbi, Romir Regja, Andon Thimjo dhe Nikol Qupi, ose Cupi. Tani, ne do hedhim dy emrat fitues për sigurimin e pronave, kundër zjarrit dhe fatkeqësive natyrore. Vazhdojmë, janë dy fituesit e fundit pra të këtij shorteo të gushtit. Do të apohemi në shtator? Po, do të. Kreshnik Blakaj, Kasko Vlorë. Dhe fituesi i fundit Bashkim Taga, Kastro Tiran. Pra kemi dy fitues për sigurimin e pronës nga fatkeqësitë natyrore. Ta janë Kreshnik Brakaj dhe Bashkim Tago. Taga, okej. Okay. Urime të gjithëve, është krejtë e thjeshtë të merrni pjesë në shorter. Mjafton të bëni gjitha siguracionet tuaja online, pra sigurimin e pronës dhe shëndetit, dhe jeni pjesë e këtij shorteu dhe nuk i dihet asnjëherë se çfarë mund fitoni. Shihemi përsëri muajin tjetër, datë 10 shtator. Ciao, kalofshi bukur.